Territori shqiptar për datën 1 maj 2025 do të ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme, me alternime kthjellimesh dhe vranësirash. Në disa zona priten reshje të herëpashershme shiu, kryesisht në zonat veriore dhe lindore të vendit gjatë orëve të pasdites. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 7 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale pritet të arrijë deri në 23 gradë Celsius. Në zonat e ulëta perëndimore, era do të fryjë e lehtë deri mesatare nga drejtimi verilindor, veriperëndimor me shpejtësi 5 deri 10 metër për sekondë, ndërsa në zonat bregdetare mund të arrijë deri në 13 metër për sekondë. Deti parashikohet me dallgëzim të ulët 2 deri në 3 ballë, Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë: Shkodër, 9 deri në 21 gradë Celsius, Kukës, 8 deri në 20 gradë, Peshkopi, 7 deri në 19 gradë Celsius, Tiranë, 11 deri në 23 gradë. Durrës, 12 deri në 23 gradë. Kavajë, 11 deri në 22 gradë. Elbasan, 10 deri në 22 gradë Celsius. Berat, 10 deri në 23 gradë. Korçë, 7 deri në 18 gradë. Vlorë, 13 deri në 21 gradë Celsius. Gjirokastër, 12 deri në 23 gradë. Sarandë, 13 deri në 22 gradë Celsius.